Përshëndetje, mirëmbrëma të gjithëve. Po fillojmë intervistën e zakonshme, në fakt është pak si jashtëzakonshme se do të flasim për finalen e Superkupës midis Egnatias dhe Dinamos. Egnatia fituese e titullit si të Abissnet Superiores, suksesi i dytë radhazi nga trajneri Tetova me djemtë e tij dhe Ndeshet me Dinamon e cila është një skuadër në formë, një kundërshtar i denjë dhe natyrisht kemi vazhduar stërvitjen dhe për më shumë kemi profesor Tetovën gati për pyetje. Bravo. Profesor, nesër luani finalen e Superkupës. Si e përshkruani gjendjen e skuadrës dhe përgatitjen për këtë ndeshje vendimtare? Sigurisht që është një event ku ndeshen dy skuadrat më të mira momentalisht, fituesi i kupës dhe fituesi i kampionatit. Sigurisht si, vim në në këtë ndeshje jemi jemi të plotë. Skuadra është përgatitur mirë gjatë kësaj periudhe për për këtë ndeshje dhe presim nesër pastaj që të shihet. Egnatia vjen si fituesja e trofeut sezonin e kaluar. A është kjo më shumë përgjegjësi apo avantazh psikologjik? Atëherë mendoj që asnjëra nga të dyja, sepse kjo është një kupë më vete, është një përmbledhëse po themi. Sigurisht që neve neve kemi marrë masat tona, por mendoj më tepër tek ajo loja e bukur dhe e sigurta është që një ekip do fitojë. Përballë keni Dinamon, një skuadër në formë dhe me identitet të qartë. Ku mendoni se do të vendoset fituesi i finales? Unë shpresoj që të vendoset brenda 90 minutëshit, sepse realisht të dy skuadrat, siç e thatë dhe ju dhe Dinamo që ka një, një formë të mirë, kanë bërë një, kam, një gjysmë kampionati të mirë dhe këtë shpresojmë ta ta luajmë dhe nesër. Ballafaqimi juaj me Ilir Dajën konsiderohet si duel trajnerësh me përvojë. Çfarë e bën këtë përballje të veçantë? Me përvojë, në thonjëza do të themi sepse Daja ka qenë dhe trajneri im, sigurisht që ka përvojë më shumë se se unë. Normalisht unë shumë pak vite kam në në superiore, por kjo s'do të thotë asgjë. Mendoj që dueli i dy skuadrave do të jetë midis asaj të që lojtarët do do të shprehin në fushë, sigurisht me idetë tona. Finalja zhvillohet në Air Albania. Sa ndikon ky stadium në menaxhimin e emocioneve dhe qasjen taktike? Atëherë luhet tek një nga stadiumet më të bukura po themi në Europë që kemi fatin neve ta kemi këtu në në Tiranë. Shpresoj që ashtu siç është stadiumi aq i bukur, ashtu të jetë dhe dueli nesër. Sa e rëndësishme është për ju që Egnatia të ruajë identitetin dhe vulën e saj të lojës edhe në një finale ku rezultati është vendimtar? Atëherë, për pjesën e ruajtjes do të thoja Ok, është një, po themi një një përgjegjësi në në thonjza, por më tepër është tek loja e luajtur, aty ku unë kam kam pikat, pse jo të, që të kënaqim njerëzit, shpresoj që edhe Dinamo do të jetë e tillë. Në prag të finales, cili është mesazhi juaj për lojtarët dhe tifozët e Egnatias? Atëherë lojtarët i kanë të qarta se ne çfarë duhet të bëjmë nesër, kurse për sa i përket tifozëve sigurisht që ekipi ka nevojë për ta. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit dhe juve.